Vitet e fundit, teknologjia ka zënë një vend të rëndësishëm në jetën e gjithë secilit, duke bërë që interesi për librat të bjerë ndjeshëm. Megjithatë, periudha e festave të fundvitit duket se ka ndikuar në rritjen e dëshirës për të lexuar. Jo vetëm, libri është parë si dhurata e duhur, sipas librares Rozana Afezolli. Në përgjithësi, këtë vit kemi pasur shitje të librit, sidomos për letërsinë e fëmijëve, me rastin e festave ka pas shumë shitje të zhanrëve të ndryshme. 2021-shi, domethënë për festa ka qenë... Si ka nisur 2022-shi? Mirë, themi mirë, të themi mirë. Kategoria më e preferuar mbeten librat e leximit jashtëklase, kjo edhe pasi nxënësit duhet të hartojnë detyrat e ngarkuara nga mësuesit. Po thuajse pak nga të gjitha, por më tepër leximi jashtë shkollor. Ndërsa për të rinjtë është vënë re shkëputja nga libri, duke kaluar më shumë orë në telefon, për moshën e tretë, lidhja me leximin nuk ka ndryshuar, ajse çdo muaj ata blejnë një të tillë. Kemi klientë që janë pothuajse të abonuar muaj për muaj, përmend këtu pensionistët, që sa po marrin pensionin, vinë edhe marrin librin e muajit. Kuptohet që... Pra, nuk shkëputen nga dëshirë? Jo, as pak, ai që e ka dëshirë e gjen mundësinë. Referuar të dhënave, rënja e interesit për leximin është pasqyruar edhe në tregtimin e librit, ku rreth 50% e subjekteve që ushtrojnë këtë aktivitet në qytetin bregdetar janë mbyllur ose kanë kaluar në statusin pasiv gjatë 2 viteve të fundit.